Në gjithë i vend që ke pa tabelat më dhaja, shasisin gjithë tutë që vinë. Shalqim e provë. Edhe thosaj, edhe pyetja e parë të betohem, pyetja e parë që më ka bërë një mikë. Ka besim brapa, jo, ne duhet me provë. Kaq sa shtrenjtë shalqini këtu? I thash 1 euro. Gjithë ajo 1 euro, po pse do ta bësh me provë? 1 euro. Çfarë të besime se ta fuste? Ti ndërkohë blen makinë vetëm se shef nga jashtë. Makina është gjyshe ajo, shkon tek pazari, ka shkruar te libër. Thoshte katunarët janë bërë patakçi tani, ta fusin se kishte hall që ta fusin kandar, nuk kishte besimiste çështje mos besimi. Ofensi një shalqim për 2000 lekë. Nes. 2000 lekë shalqiti thotë, këtë shalqit do marrësh me provë. Për një orë është edhe ai që ta shet, nuk ta fut, se ku e di ai. Po ai ka pse është më shalqit. Ai nuk e ka nisë me ta vënë tek European, kur e shef çmimin nuk mendon që është me të futme. Po jo, pra. Shqiptari kur del thotë e ka me të futme këtë çmim, prandaj bën pazar.